Fatkesisht lagjen më të vjetër të Shkodrës Qafën, nga ku ndan rrugën për të ngjitur në kalanë Rozafa, në hyrje e prezantojnë qend. Don se flitet shumë për zhvillimin e sektorit të turizmit dhe në aspektin historik dhe kulturor në këtë lagje me një trashëgimi të jashtëzakonshme disa shekullore, asgjë është kujtuar njëri të punoj, sa do pak në këtë drejtim. Kështu shprehet edhe 88 vjeçari Elmaznik Shiqi, banori saj. Në këtë problem e kena ngrit disa herë. Sepse na jena një lagje më e vjetër në Shkodër. Bashkia, se s'ka kush tjetër, nuk e ka vlerësu si duhet. E si do mos, kena alamet, shilvet, alamet kalohet, që se ka Balkani, se ma shumë nuk pat hapem. Edhe hala i tash shqyqyr, kanë vuj i fije dorë, pak sa me thonë që të gjamia plumit është 235 vjetë, e nërtume prej bëshatlive e Shkodrës. Një këshiqi thot se me pak investime që mund të ndimohen familjarët e kësaj lagje, shtëpit e tyre e kthejnë të zonë në muzeale dhe mjaft tërheqëse për turistët, por edhe pse është kërkuar kjo ndim, nuk kanë gjetur mbështetje. E kam kërku bashkisë për një këtë rrugë, që mërë prej këtu e deri të pashku të vysilësin. Ashtë rruga për faqet zesë. Në mu më premtunë, unë i kam thirë, kam edhe dokumentin që kur i kam thirë, e si më kanë premtu, se ta të fillojmë, se ka hinë sistem, e u banë 3 vjetë, si nuk ka gjonë. A i bënë thirë i bashkisë Shkodër, që ta nisi me një projekt ndryshime në këtë lagje, me qëllim që e qytetarët ta shikojnë realisht interesimin dhe të bëhen pjesë e këti ndryshime. Mu më vjen keqë, se është një lagje me tamam turistike, me tamam një lagje e vjetër, se unë kam 250 vjetë që jetaj këto. Unë, gjyshi, baba, edhe unë kam 50 vjetë që jam bajtu. Të falenëroj. Më mëjmet, ajë mëjmet, se ajë në shtatë këtë kohë që arë vilu turizmi, a marë atër me langësëm. Qytetarët e kanë mirëpritur projektin për rregullimin e xhamisë së plumbit dhe mbrojtje nga përmbytjet, por kërkojnë një pjesë e këtij projekti të bëhet edhe rregullimi i fasadave të shtëpive, rrugicave të saj dhe objekteve tradicionale që dëshmojnë historinë e saj.